Vetëm. Çfarë drejte më thirr ti mu? Ondrave mos ju beso hiç. Ondrat që aty të shqetësojnë ato janë prej shejtanit. Edhe ti duhet m'u rujt e m'u mbrojt prej shejtanit. E qysh duhet m'u mbrojt prej shejtanit? E more Enes. Allahu e ka kriju shejtanin si sprovë për neve. Edhe na ka lënë armiqësi mes veti, njerëz edhe xhind. Jo me partnime as për djalin as për mu mo hiç se hiç, a që intereson. Jo moj. Me një dy sa do në po shkoj po mësoj në dhumë. Ani djali jem. Haj. Boll keq, boll zor. A din që mërzia vjen prej shejtonit? Krejt mërzia vjen prej shejtonit. Hajde, çu ta mësoj një lutje. Fuje. Audhu billahi mine shejtani. Ju jeni banorë të xhehenemit me gjithë fuqinë time.